James Joyce, portreti i artistit në rini. Pastaj Wellesley ju afrua Stefanit e i tha: "Ore Dedalus, parathuaj, e puth nënën ti para se të shkosh në shtrat?" Stefani u përgjigj: "E puth." Wellesley u kthye nga të tjerët e tha: "Emo, e dëgjuat? Gjithë ky çun thot se e puth nënën për natë kur vete në shtrat." Çunët e tjerë lan lojën dhe u kthyen nga ata të dy, duke u zgërdhirë nën hund. Stefani u bë flak i kuq nga turpi e tha: "Nuk e puth." Wellesley ja priti: "Emo, e dëgjoni? Gjithë ky çun thot se nuk e puth nënën kur vete në shtrat." Tani çunat ja shkrepën gazit me të madhe. Stefani u mundua të qesh së bashku me ta. Ajri i ftohtë që vinte, nëna i vinte buzët te faqja e saj. Buzët e saj qenë të buta e ja njomnin faqen. Dhe bënë një zhurmë fare të vogël. Puth. Pse njerëzit putheshin duke afruar fytyrat? Aureol drite. Imagjinoni për një çast një mendje të zakonshme në një ditë të zakonshme. Në një ditë, mendja e njeriut merr me mira mbresa të vockla, fantastike, fluturake, apo që skalite në tru me mprehtësinë e çelikut. Ato vijnë nga të gjitha anët, si një vërshim i parreshtur, ato mesh të pandërprera. E ndërsa godasi në mendje, formojnë jetën e tyre në të hënën e të martën tonë. Theksimi i ri godet ndryshe nga i përparshmi. Tani më, të njëjtat mbresa nxjerrin në pa diçka tjetër, diçka për të cilën nuk na ka vajtur mendja më parë. Kështu, nëse shkrimtari nuk do të ishte skllav, por njeri i lirë, nëse do të mund të shkruante çfarë do të zgjidhte vetë. E pikërisht këtë duhet të bëj.
Nëse i do të mund të mbështeste punën e ti e sa më pak përzierje, fjela është të pranojmë se materiali i romanit mund tjetë i ndryshëm nga jo që në duket e zakonshme. Asdreni, hija e keqe, fragment. Në terët hapa sytë, e sa më mundej, u hova si pa fre. Më duk shtëpia krejt si kur po tundej, edhe fryma se mu pre. Se hije nate, që e me mishe koska, në trut më zuri vend. Më preu, kur pash jeta si mu soska, kur sho se qka ndërment. Më ri gjithë pranë, e sikur për të talur, ze gojën shtrembëron, shigjeta drejt në zemër, duk më kalur, sytë egër kur mi qonë. Vështrimet hethë mbi të, më dridhe trupi, gjësen sikur më mbytë, e ndjej si më tërheqë, më mban nga supi, një zjarë, si nxjerr nga sytë. Dy sytë zinjë, si vrima pelgu thellë, lëvisnin plot me tmerë, dhe prej një i gojës hapur si një shpel, një gjuhë flagë nxjerrë, dhe flokët e kresë i kish për pjetë ngritur, dy brirë si gjarprinjë, të rinjë të kokën shtrige së mërzitur, me dhëmbët si kërminjë, dhe krahët e saj si lakuriqi natës, i ndeh, i hap, i mbleth, me barkë si kafsh, e këmbët bisht i shatës, një pamje që të njëhë.